Ju përshëndes të gjithëve miqtë të MCN drejt për së drejti nga Elbasan Arena, atje ku do të ndjekim takimin mes Tiranës dhe Laçit, një ndeshje e cila luhet për javën e 25 të Bisnet Superiore dhe që shikon dy skuadra të renditura në kuotën e 34 pikëve Tirana dhe 29 pikëve skuadra e Laçit. Një përqafim mes Mirel Ljosës dhe Erbim Fagut, në dhomën e varit Eugene Gjaja dhe Giulio Mani. Pa mundur, shumë fat Tiranës, shumë fat Laçit, një sfida në Elbasan Arena me topin e parë që luajnë Bardhë Blut. Bajramaj për Sobowell, brenda zonës gjithë Sobowell, arrita ke topin kontrol, më pas goditja Bajramajt. Mundësi e mirë për skuadrën e Laçit, potente më pas edhe majta e Prodanit. Toni Saliu, Olsi Myrta, Kristian Mateos, përsa të konë bretës shërën dhe këtë goditje, topi i përfundon jashtë, Tirana ka 4 futbolistë dhe një portier. Rimala Gjiu, delfitues në ujkës, gjithja Gjiu mundohet shërbej, topi që largohet nga Kurti, goditje ka këndi për skuadrën e Tiranës, në këtë zbritjet parë të rezikshme, në minutën e 7, ka kërsuar topi ti me Kok Patrik, dhe më pasë, Daj Sinani kontrolën topin, o Gjallari. Krosity, Silva, me kokë, zjatet, Kozi. Jemi në minutën e 10 të këti takimi. Kemi të bëjmë e këtë danë, të qërë për para. Bruno Lullaj, e ka lurë tek Meta, e ka ndërzuar tek Sergio Uika, Sobowell, levizje mjaftë e bugur, në gjelja pozicionit o Gjallari, Godeta! Dhe... Do ditë nga këndi. Në njërë tjetër shkëputja, mjaftë e mire Lushkjes, gjithje Lushkja, ka një pengim dhe do të shojmë kartonin, që Jorgji do të nëzirë nga Gjepi, dhe është kartoni kuqë. Skuadra e Laçit që koni këtë kryqëzim, që bën Lushkja, veprim tipiki një futbolisti, për ti kërkuar kontaktin, vërtet që Silva s'ka patur si synim që të pengoj futbolistin, por që e pengon një moment që mund të jetë në favor të skuadrës së Tiranës. Tani Hoxhallari, Godetë, blokon muri, më pas goditja e Hoxhallarit, përfundon jashtë. Sobowell, në kramën e djathë, gjithjen Sobowell dhe Mjaki, për pak nuk arin do të ta qoj topi në rjetë. Gjitha Gjiu, fin të ti, Godet blokohet, e majta, më pas Jonuzi, insiston Tirana, tani Jonuzi në fundore, pasimi ti për Patrik, kthesa, topi që blokohet. E të njerë pati një pretendim dhe për preke topi me dorë nga ana e Patrik. Tu. Tja goditja, përfundon një ashtë. Qirin një tjetër, topin që i vjen, do t'itje nga vëndi, preda Abazajt. Shkojnë sa afrë, kalon, njafti forë, Sobowell, Bajramaj. Provon goditjen, Bajramaj. Krosi lartë, tek zona, arin t'largohet. Tjetër goditje. Dhe, përfundon i jashtë. Topi lartë, i lërguar me kokë. Edhe një tjetër janë vënda si të ujka, synon për sëri portën, minuta 23, edhe një Laçi janë 3, si ka shkuar të kë portë e Tiranës. Dje kjo goditje dhe kjo topje rezikshëm. Ndë një karambol që mundon të zonë, Latifi, Daj Sinani! 6 gola për Latifi, 6 gola për Abazajn, e shnusit më të mirë Tiranës e Blut. Me kokë, kjo goditje, Hoxhallarit,
Bën një tjetër devim. Edhe një shieni Hoxhallarit me kokë. Tajsinani devion. Ka një përplasje dhe një tarë dëmtuar, ndërkohë që është Abazaj. Gjithja Abazaj, Bukur, spostohet dhe më pas Tajsinani. Shieni një dhe veprimin e ti. Kristal Abazaj, i cili e nisi në moshën 19 vjeçare pikërisht në këtë stadium me fanedhën e Elbasanit, katërinë e parë, top i lartë. Për në zonë, shikom dhe vjen kjo goditje! Regi Lushkja! Tirana 1, Laçi 0, minuta e 53, zhbllokohet sfida. Me një predhë të Regi Lushkjes. Në lëtë shtirimi. Edhe për Fagun, në ndeshën e ditë parë si... Ja dhjerë, godita, Regi Lushkjes nuk mund të bëjmë asgjë, pas e mbylli shumë herë, Daj Sinani. Provon Sobowell, kërkon apsirën, godet, potente, blokohet nga Lulaj, mjaft mirë, Ujka më pas, finte, Ujka, në duar të Kozit. Po ashtu dhe Tresa bëhet gati, Ledio Tresa dhe William Melo Cordero. Do të përvoj Rimala Qiu, godet, të pindalur të këmuri. Ujka, mund të përvoj Portën. Pesë mëdhjet minuta nga fundi, niset Kryeziu, kërkoj Portën, si që thash, ka goditje dhe fluturë të goditje nga këndi. Edhe njërë tjetër, Altin Kryeziu. 22 vjetë. Kazja, violojën në Nea Jorgji. Mrekullu është rëbjëto për Melon. Melo, top ishtë atje. Godet në rjetë, në rjetë. Olci, Myrta. Sa po yri fushë të lojës. Qonë topi në rjetë, në shkojë Tirana. Minuta 78 me një lojtarë më pak. Olci, Myrta. Veprimi bukuri, William Cordeiros. Me një lojtarë më pak, gjeti forcën. Edhe një shkoj të veprim të mrekullueshëm. William Cordeiro, një karambol tu, nuk largohet topi si duhet, kthehet në këmbët e Olci Myrtës. Një mrekullueshëm e pasimi Prodanit. Ishte pasim fantastik i Prodanit për Melon. Bukur pasimi për Ujkën. Lëvizje mjaft e bukur, faul, godita dënimi tani. Nga ku Laçi mund të provoj, do të provoj Ujka. Godet topi devijuar dhe në duart e Kozit. Kjo është. I lartë topi. Abazaj e ka ulur goditja. Hoxhallari. Spektakonare këto, minuta të fundit. Ka minuta ende, i thonë nështë. Bukur këtë topa, një reconës Abazaj, Abazaj, Abazaj! Jashtë! Qfar mundësie për Tiranën për të shënuar golin e fitores në ndoshta. Kur flasim për minutën e fundit, këto është regullë. Mëtësje mirë tani, përseri, sa ty Abazaj, godeta, përseri, lartë, Kristal Abazaj. Po më basin, njësa mëtësit mira. Dhe i dërgohë në gjithë thëmë atë në shveshjes, nuk ka më ko, egzaksisht 3 minuta. Ndërko që Jorgji e ka mbyllur, kryon një lëj pakën e isie të kryetarët e Tiranës.